Vladimir Kamberi, artizan prej 25 vitesh, po mendon të largohet nga Vlora dhe Shqipëria. Ai denoncon kryetarin e Bashkisë së Vlorës duke pretenduar se pas protestave të zhvilluara nga tregtarët për mbylljen e tregut të madh, është përballur me pengesa të vazhdueshme për të ushtruar aktivitetin e tij. Me nisjen e punimeve për rikonstruksionin e tregut të ri, Vladimiri dhe 10 tregtar të tjerë u detyruan të largoheshin nga vendi ku punonin prej vitesh. Pas kërkesave dhe protestave të zhvilluara pranë bashkisë për një zgjidhje sipas tij, nisën edhe problemet. Fillimisht ai u sistemua në zonën e Jallisë së Nartës, ku sipas tij mungonin kushtet minimale për të zhvilluar aktivitetin. Më pas vendosi një stend në Lungomare, por edhe aty pretendon se nuk u lejua të vazhdonte punën, duke u larguar disa herë nga autoritetet. Unë si artizan kam 25 vjet që punoj me këto punime. Kam filluar me guaskat, me guralecat, deti, merja në punë përkohësisht, më shumë për të stimuluar punimin artizanal. Dhe studentët duke i stimuluar me 100.000 lekë të vjetra, me 150 vjetra, 2-3 orë. E shpërndava këtë punë dhe sot jam 500 artistë që kam nxjerrur me duart e mia, me mendjen time. Është se këtu, siç e shikoni, unë u rrethova, u mbylla, u izolova dhe kërkova që në shtator të fillonin këto punime me mirë kuptim. Meqense do rikonstrukturoj, më thanë do fillojnë punimet shpejt dhe në shtator tetor mbaron. Do të thënë sezoni turistik fillon këtu në maj dhe pikërisht atje në 15 maj. Këtu erdhën dhe filluan punimet. Maj, qershor, korrik, gusht, unë këto muaj kam. Shtator që marr gjithë rezultatin e punimeve që bëj me dorë. Tu jam pak se i shpërndava të gjitha ato në për dyqanet, pasi më duhet të iki. Sipas Vladimir Kamberit, situata është absurde dhe përbën hakmarrjen nga Bashkia e Vlorës, pikërisht për protestat që ai zhvilloi së bashku me tregtarët e tjerë të tregut të madh. Shkaku është hakmarrja personale e kryetares së bashkisë, për arsye se unë organizova një protest si përfaqësues i gjithë tregtarëve të tregut të madh Vlorë këtu, për të kërkuar një vend ku mund të tregtojmë këto punimet artizanale. Kjo është magazina. Unë kisha vendi që tregtoja këtu para. Këtu punoj. Dhe përgjigja në Jalli ka marrë vendim Këshilli Bashkiak. Në Jalli vajta nuk kishte asnjë kusht. As dritë, as ujë, atje kishte vetëm gomer, dele, dhe unë ndjeva shumë i poshtëruar. Dhe na vendimi që ka marrë Këshilli Bashkiak i Vlorës, por dhe na përgjigja e kryetares së bashkisë. Vetë s'ka dalë asnjëra të më kthej përgjigje mua. Por në nxjerr të tjerë. Kova një leje për të tregtuar atje punimet artizanale, pasi jam i pari nismëtar për të nxjerrë artistët artizan të Vlorës në një vend ku ne mund të promovojmë punimet tona artizanale. Që kur ishte Dritan Leli kryetar bashkie, me shumë të ngulje dhe me shumë ofendime, që e din të gjithë artizanët, pasi më ka thënë çfarë kërkoni, jenë Terezi, kërkoj një vend tregtimi për punimet artistike artizanale. Përgjigja më ka ardhur harroje nga Dritan Leli atëherë, me shumë këmbgulje, thash, po ne meritojmë të kemi një vend në Lungomare. Jo, tha, ka dhënë urdhë i lartë dhe atje te Marina jeni përkohësisht se është tokë pronë e tjetrit. E jap këtë intervistë, ta dëgjojnë të gjithë, ta marrin vesh të gjithë, që këtu është futur frika e dikujt. Këta kanë frikë këtu në Vlorë të veprojnë me iniciativa për të na nxjerrë ne, për të na stimuluar ne artistët. Sipas kësaj letrës, këtu thot kërkoj nga Bashkia e Vlorë të tregtoj punimet e mia artizanale si çdo vit dhe si vjet e tregu artizanal provizor përballë Marinës. Ju lutem jepni mundësinë sa më shpejt, pasi sezoni turistik është hapur dhe jemi vonë. Kemi dalë në qershor, në fund të javës parë të qershorit. Unë këtë kërkesë kam bërë në maj, me shumë këmbgulje se nuk donte kryetari i bashkisë të na nxirrte atje. Pasi u tregtova një javë tek ai vend, siç kisha tregtuar vjet, më vjen përgjigja që do lëvizësh ti 2 metra ke, vajta në bashki, pse do lëviz? Kërkova përgjigjen, ka dhënë urdhër qeveria. Përgjigja që më erdhi nga zyra e informacionit të bashkisë, ka dhënë urdhër qeveria që ti do lëvizësh dhe po kalove 1 centimetër Vladimir Kamberi, ne do të heqim kontratën, do ta prishim këtë, do ta pezullojmë kontratën. Unë me të thënë të drejtën kalova na 2 metra, ku pas të tjerë që kishin na 10-15 metra hapësira, na 4-5 tavolina dhe mua më kishin lënë vetëm 2 metra. Thash 2 metra i lihet vetëm të vdekurit. Pastaj ku të kaloj Majta Zjatës. Po të vemi atje tek Lungomare, unë kaloj Brinjazi. Të gjithë kanë hapësirë na 1 metër, 1 metër e gjysmë, plus na 10 metra që kanë zënë vend atje. Ndërsa mua më takon 2 metra vend. Me gjithë të punime 2 metra. Unë si
i kam shpërndarë për dyqane, nuk i tregtoj dot. Unë s'kam kërkuar 2 metra, po aq kërkesë ke bërë. Ku është? Ja, kjo është. Ndaj tij është vendosur dhe një gjob në vlerën 200.000 lekë. Përballë kësaj situata ai thotë se zgjidhja e vetme është të shes të gjitha punimet e tij artizanale dhe të largohet nga Shqipëria. Kjo është hakmarrje personale e kryetarës së bashkisë ndaj Vladimir Kamberit. Për arsye se unë organizova këtë protestën. U thash gjithë tregtarëve të tregut madh Vlorë, hajdeni me mua të kërkojmë takim me kryetaren. Tani unë po kërkoj sepse të premten para 3 ditësh më erdhi policia bashkiake, policia e rendit, sigurisha kriminal, sepse sipas kontratës unë kisha dalë në vendin tavolina numër 7 me pjesën ballore përballë dedit. Dhe u thash këtyre shkoni në bashki, ja dhe zarfi se kam tani, ja dhe përgjigja, jam tek vendi ku isha sipas shkresës, po ka dhënë urdhën e dytë kryetari i bashkisë se ke marrë vesh ti. Po 3 herë më keni lëvizur. Tani më lat një javë këtu dhe ik atje, ik këtu. Tani unë kam vendosur që ti lutem prap kryetarit të bashkisë të më lëri 5 ditë të tregtoj punimet e mia artistike dhe të iki të emigroj. Pasi nuk ja dal dot. Një me 100 të bashkisë unë nuk luftoj dot. Nuk më vjen keq, domethënë sepse e kam artin, e kam në zemër. Shikon, vetëm me këto, me shqiponja, me simbole kombëtare mund të kem bërë me mira dhe kam shpërndarë në gjithë Shqipërinë. Kam qenë furnizues i gjithë dyqaneve të Shqipërisë. Me punimet me guacka, me guralec, pasi më njohin të gjithë. Por këtu nuk e duan njeriu punëtor, këtu e luftojnë shumë dhe e luftojnë atë që guxon të ndeshet me këta. Edhe të përballet dhe të thotë të vërtetën, të kërkoj të drejtën. Nëse ti kërkon të drejtën e lishme këtu në Vlorë, sidomos në Vlorë, sulmi të vjen 100 fish. Me nisjen e punimeve për rikonstruksionin e tregut të madh, tregtarët kërkuan një zgjidhje për vijimin e aktivitetit të tyre. Megjithatë, shumë prej tyre vazhdojnë të jenë në pritje, ndërsa një pjesë po mendojnë largimin nga vendi, ashtu si dhe Vladimir Kamberi.